Jemi rikthyer në studio dhe do diskutojmë për situatën politike në vend, duke nisur që nga manifestimi i ditës së djeshme. Me mua në studio është bashkuarish deputeti, disa herë ish ministër i Lëvizjes Socialiste, Prindë Grim, zoti Edmond Panariti. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Panariti. Mirëmëngjes, faleminderit. Shumë kënaqësi që jeni rikthyer në 7:05. Mirë, si ta konsideroni manifestimin e ditës së djeshme? Një sukses i plot, mendoj që ky ishte dhe qëllimi i presidentit që të kishte mbështetje të gjerë nga qytetarët. Për balë kauzës qëndësishme që është mos lejimi i kapjes shtetit, apo ajo që konsiderohet simbolikisht si gru shteti, që ka të bëjë me kapjen totale të institucioneve, duke filluar që nga kushtetuta e vendit, që është, si thua, guri themeltar i shtetit, ajo po përçudnohet. Besoj se presidenti ka qenë shumë i qartë edhe në disa ditë përpara, duke treguar një element, një nga shumë elementet e dhunimit kushtetutës që ka të bëjë me faljen e dividendit. Pra që është një diçka që qartë si një lënë kushtetutës ndalon në mënyrë kategorike që të gjitha lehtësirat fiskale të kenë efekt parlamentarës, dhe aty në mënyrë flagrante shkelet në mënyrë të dhunshme mekanizmin e votës, që në një farë mënyrë ka qenë një nga arsyet e braktisjes nga opozita e parlamentit. Pse e braktisën e parlamentit? E braktisën pikërisht sepse në sy ton bëhet dhunimi kushtetues në një moment ku nuk ishte gjykatë kushtetuese, ku opozita nuk kishte mundësi ku të apelonte këto shkelje të rënda të kushtetutës. Dhe kjo që edhe një nga arsyet që ne e lam parlamentin për arsye sepse ne nuk mund të ishim pjesë e dhunës së kushtetuesës. Pra, presidenti në një farë mënyrë bëri shumë të qartë që në rast se do të kapërsehen vijet e kujit tashmë janë kapërsyer, ku praktikisht kërkohet që presidenti ose presidenca të privohet edhe nga të drejtat kushtetuese, praktikisht edhe po hiqen edhe ato pa kompetenca, sepse dihet që kompetenca e presidentit me kohë edhe nga ndryshimet e kushtetutës e tjerë kanë mbajtur duke vrudhur, pavarësisht se kjo është një republikë parlamentare, përsëri presidenti ka një rol të rëndësishëm në këtë republikë. Ndërkohë, në mënyrë të dhunshme, kundra parashikimet e kushtetutës, presidenti po hiqen ato kompetenca që ai i ka me kushtetutën. Ndërkohë, presidenti është aty edhe për të garantuar kushtetutën, që ajo mos të preket, që ajo mos të dhunohet. Dhe janë disa ligje që kanë kaluar në parlament, pikërisht që janë në përplasje të fortë me kushtetutën e vendit. Po i përmend vetëm dy. Dhe që duhet i trajtonte gjykata kushtetuese, po? Po përmend vetëm dy, po janë shumë të tepërse aq. Ndodh par ligji fusha, praktikisht ligji i teatrit. U tërhoq nga ajo. U tërhoq, po kushtetuta u thye dikush do më përgjisi. Nuk mund të kalohen kështu këto historira. Dhe e dyta, pastaj ajo që denoncoi presidenti para dy ditësh, që është falja e dividendit. Ndërkohë që ngarkohen me takset hetime, shtresa e mesme, shtresa e varfër, falen me miliona, me 10 miliona euro shtresës pasur, e cila e ka detyrim që këto taksa dhe tatimet i paguajnë si që paguajnë gjithë qytetarët e këtij vendi. Këto janë shkelet rënda kushtetuese dhe prandaj thirrjes së apelit të presidentit, ne ju përgjigjem si qytetar, natyrisht aty nuk ishte një bashkim forcash politike, po ishte një pjesëmarrje e gjerë qytetarë dhe ju e patë që gjithë ai bulevard nxinte nga pjesëmarrja e njerëzve. Zoti Panariti, është herë e parë në historinë e Shqipërisë që një president zhvillon një manifestim të tillë kundër qeverisë. Kam lexuar me vëmendje edhe 30 pika që presidenti kishte përmendur që i ftonte qytetarët që të dilnin në shesh, ditën e sotme gazeta të ndryshme kishin konsideruar si liderin e opozitës. Ju thatë është hera parë që një president, sepse është hera parë që po dhunohet mënyrë kaq brutale kushtetuta e vendit. Nuk ka ndonjë precedent. Më tregoni mua një precedent në këto 30 vite demokraci, ku në mënyrë kaq të dhunshme, kushtetuta, e cila edhe me ndryshimet e fundit u miratua me 140 vota, të preket në mënyrë kaq të dhunshme, kaq brutale dhe ka çuar në atë që quhet kapi shtetit. Çfarë synohet arrit atë se ndoshta njerëzit e shikojnë këtë vetëm se si një retorik, por praktikisht pse ne qëndrojmë tek kushtetuta? Në rast se kapet dhunohet kushtetuta dhe kjo ka të bëjë kryesisht tashmë me atë që është edhe faza finale e kapjes së shtetit, pra praktikisht konstituimi i palishëm i gjykatës kushtetuese kundra parashikimeve të kushtetutës së vendit, do gjë që do të thotë që majoranca do ta ketë në kontrollin total gjykatën kushtetuese. Çfarë do arrijë nëpërmjet kësaj? Në radhë parë ato ligje antikushtetuese që nuk kanë nevojë për interpretim për t'i konstatuar që janë qartazi në shkeljet kushtetutës, do të
quhen normale nga gjykata kushtetuese, pra gjithë ato ligje kushtetuese. Ndërkohë, çfarë do ndodhë? Zgjedhjet vendore që ishin një farsë, që ishin një gjë qesharake, që u dënuan dhe nga OSBE Odiri, që u bojkotuan nga Këshilli I Evropës, nuk erdhën ata për të monitoruar ato zgjedhje, u konsiderohen normale. Pra shikoni se çfarë ndodh dhe pse presidenti u detyrua që ti bënte apel qytetarëve pikërisht sepse tashmë kemi të bëjmë një kapje totale të padiskutueshme të shtetit në të gjithë piramidën e tij. Duke filluar që nga gjyqësori, ekzekutivi tashmë po dihet që dominohet vetëm nga një parti, është hera parë në historinë pluralistë këtij vendi që nuk ka qeverisje në koalicion, ka një qeverisje nga një parti e vetme, ka një parti e cila kontrollon parlamentin, kemi qytetarë të tjerë dhe praktikisht ne jemi në një situatë dhe kjo është, si thua, dramatike, njëkohësisht edhe komike, që ne jemi të njëjtën situatë që jemi në para 30 vitesh. Para 30 vitesh ne kemi pas një parti. Partinë shtet, kemi pas një situatë ku njerëzit largoheshin në mënyrë masive, në atë kohë konsideroni njerëzit e anijeve, sepse largoheshin me anije nëpërmjet mureve të ambasadave, sot largohen, po në të njëjtën masë, sigurisht jo me metodat e mëparshme, sepse nuk jemi në kohë të njëjtë, jemi në kohë të ndryshme, po largohen në mënyrë masive nga vendi. Pra ndodhemi përsëri përballë një sfide të cilët ne e konsideruam të kapërcyer 30 vite më përpara, por që qëndron sërish aktuale dhe si një nevojë për ndryshim nga shoqëria shqiptare. Do të parë të ndalojmë kapjen e shtetit, kapjen e demokracisë nga një forcë vetme, e cila praktikisht tashmë është vendosur të shkojë në çmendurinë e saj, sepse unë e konsideroj një çmenduri të tentosh në mënyrë brutale të kontrollosh shtetin në të gjithë elementët, duke prishur atë që konsiderohet në demokraci normale, check and balance. Se janë trepu shtetet duhet jenë të ndara, sepse kontrollojnë njëri tjetrin, sepse sigurojnë klimën e shëndetshme të një demokracie funksionale. Po si shpjegohet që gjithë kjo kapje e të gjithë pushteteve, siç konsiderohet nga ana e opozitës, edhe ka cituar ditën e djeshme edhe presidenti, por në mënyrë të vazhdueshme, nuk ka asnjë reagim nga ndërkombëtarët. Përkundrazi, ditën e djeshme ka pasur një reagim nga ambasadorja amerikane dhe është distancuar edhe për shkak të përdorimit të flamurit ditën e djeshme në manifestim nga presidenti. Gjë që s'e ka bërë para se është përdorur flamuri amerikan shumë shpesh në shumë protesta në Shqipëri, po s'ka pasur ndonjë lloj distancimi. Unë nuk mendoj që ka një distancim nga faktori ndërkombëtar. Ne ndodhim tashmë nën projektorët e tyre, nën vërtetimin, nën kontrollin e tyre. Sigurisht është një situatë komplet atipike anormale. Ne nuk kemi përjetuar për herë të parë këtë më përpara, është një situatë vërtet dramatike. Unë mendoj që ne do të kemi së shpejti sigurisht edhe një pozicion të faktorit ndërkombëtar, i cili nuk do të jetë më ky pozicion që ata kanë mbajtur deri tani, për arsye se askush nuk ka interes që ky vend të çohet në destabilitet, të çohet në një anarki, se gjithë kjo situatë po çon pikërisht në destabilizim. Kush është aq naiv dhe miop që nuk e shikon që kjo është një rrugë pa krye dhe që do të çojë në një përplasje? Ne dëshirojmë pikërisht pra se presidenti shfrytëzoi mundësinë e fundit që ai kishte, i firmosi dekretin e rikthimit të ligjit që e privon atë nga e drejta kushtetuese për të betuar para ti gjykatësit e gjykatës kushtetuese, pra i bëri apela majorancës që me përgjegjësi dhe me përgjegjshmëri ta rikonsideroj edhe njëherë atë ligj antikushtetues dhe sigurisht të pengoj që ky ligj të bëhet funksional, sepse përndryshe pastaj ne do të kalojmë në një situatë të pashpresë, në një situatë e cila pastaj e fut vendin në drejtim të paditur. Presidenti i kalon afat majorancës deri në datën 15 mars për të reaguar, që është edhe afati që kanë palët në tryezën e reformës zgjedhore për të arritur për ta përfunduar këtë reformë. Sipas gjasave ose nga reagimet e deri tanishme duket se nuk do të ketë një tërheqje nga ana e majorancës. Çfarë do të ndodhë? Jo, presidenti u tregua shumë i përgjegjshëm ashtu si dhe shumë faktorë dhe aktorë të tjerë të politikës së opozitës për të garantuar që deri në datën 15 mars të kemi një situatë të qetë, për arsye se ne ndodhim përpara momenteve shumë të rëndësishme. Në radhë parë vendimarrjen për hapin ose jo të negociatave për antarësinë në Bashkimin Evropian,
Për fatin tonë të mirë kemi një opinion pozitiv të Komisionit. Ditën e djeshme që kërkoi dhe me ditën e në një farë mënyrë ajo është një përsëritje e qëndrimit konstant që Komisioni Evropian ka pasur në mos gabohem për të katërt apo të pesë herë për hapjen e negociatave. Ka një problem të madh që shtetet anëtare tashmë deri tani nuk janë nënshtruar rekomandimin Komisionit Evropian dhe ka qenë një diçka pa precedent, se përgjithsisht kemi pasur një sinkroni midis opinionit të Komisionit dhe shteteve anëtare. Për shtetet anëtare, me sa duket, kanë rezervat e tyre që opinioni i Komisionit nuk reflekton situatën në vendet përkatëse dhe posaçërisht në Shqipëri. Prandaj kanë pasur rezervat e tyre. Gjermania ka kushtet e saj, nën kushtet e Bundestagut, dhe besoj ne të dy e dim që ne s'kemi plotësuar asnjë nga këto kushte. Dhe nuk pretendohet që të ndodhë një mrekulli, prandaj do ndodhemi në një histori të tillë. Bëhet rekomandimi dhe përsëri shtetet anëtare kanë rezervat e tyre. E para punës, Gjermania do të drejtohet përsëri Bundestagut, i cili do të marrë shqyrtim nëse ato kushte të cilët janë plotësuar apo jo. Ku jemi ne me nën kushtet? Mo thuaj një. Praktikisht jemi edhe në kushtin e parë tek reforma zgjedhore, jemi në një situatë ngërçi. Unë nuk e di, tashti ne shpresojmë që të arrihet një kompromis, sepse ky është në interes të Shqipërisë, që praktikisht rekomandimet e bëra nga SBE Odiri, sepse drafti i Odirit për ndryshimet në kodin zgjedhor, se bëhet kryesisht fjalë për ndryshime në kodin zgjedhor, në çështjen e administrimit të votave, të reflektohet në mënyrë që të paktën detyra numër 1 të quhet e plotësuar dhe pastaj kemi detyrat e tjera që janë po aq sfiduese për qeverinë, për majorancën, siç janë dosjet 184, 339, ku Bundestagu ka insistuar të gjitha ata të përfshirë në procesin e manipulimit, të kriminalizimit procesit zgjedhor, duhet të përballen me drejtsinë. Pra, shikoni ku jemi. Unë mendoj që është që politika shqiptare ka nevojë për një akord, për një kompromis. Unë nuk mendoj që kërkush nuk ka interes që të shkojmë drejt një përplasje, drejt një konflikti. Kjo tregon në një farë mënyrë që demokracia shqiptare është e brishtë, është e papjekur, sepse në politikë ka gjithmonë një kompromis, ka një nevojë për një rrugdalje, palët duhet ulen. Dhe për mendimin tim, kompromisi, mendimi im do të jetë zgjedhja, të drejtohemi sovranit, një situatë ngërçe e cila vazhdon. Kjo është natyrisht në dorën e forcave politike, në dorën e majorancës në radhë parë, por dhe në bashkëpunim me opozitën duhet që vendin ta çojnë urgjentisht në zgjedhje. Ta çojnë në urgjentisht në zgjedhje sepse ky moment ngërçi unë nuk shikoj në instrument tjetër si mund ka. Ti pranon të opozita zgjedhjet e parakoshme dhe pa qeveri tranzitore, qeveri kryetare para? Këto janë çështje që do diskutohen, por në radhë parë duhet bien dakord që vendi duhet të zhbllokohet nga kjo situatë ngërçi, nga ky anormalitet, nga ky absurditet, i cili praktikisht po e mban peng këtë vend, këtë popull për një kohë të gjatë. Pastaj, kush do jetë qeveria, kalimtare, tranzitore, teknike, këto janë çështje që diskutohen dhe arrihet një kompromis. Po për sa kohë që do të vazhdohet në rrugën e përplasjes, sepse këtë kanë frikun, këtë druaj, që praktikisht druaj që majoranca nuk se po shikoj edhe sinjale edhe sot nëpërmjet portaleve, medieve që ajo i kontrollon që nuk duan. E kanë konsideruar si një çmenduri unike të presidentit. Nuk duan që ta shikojmë përgjithshmëri. Atë që presidenti kërkon, që të mos preket kushtetuta, që të mos zhvillohen kompetencat e presidencës së Republikës, jo thjesht presidentit, presidencës dhe presidentit sigurisht, dhe me përsa kohë që vazhdohet me kokëforci, me arbitraritet për të instaluar një autarki dhe një autokraci, një diktaturë. Mendoj që presidenti ka nevojë ka të domosdoshme që ti drejtohet popullit shqiptar, sepse këtu nuk bëhet fjalë vetëm për dhunimin e kompetencave të presidentit, por për të kushtetutës, e cila është vullnet i popullit shqiptar, është vullnet i sovranit. Dhe ky vullnet duhet rikthyer edhe një herë. Zoti Panariti, për të ndalur edhe një herë tek 15 marsi, presidenti ka deklaruar se nëse nuk do të ketë një tërheqje të majorancës, ai do të shkojë vetë përpara kuvendit edhe do të bëjë shpërndarjen e parlamentit, gjë e cila nuk e ka të agër. Çfarë do të dhe do të jetë shumë e natyrshme duke parë sjelljen deri tani të majorancës që sërish nuk do ta njohë sjelljen e presidentit. Çfarë do të ndodhë më pas në datë 16? Përmendni se kam dëgjuar shpesh se nuk e ka të agër. Po, majoranca e ka tagër dhunimin e kushtetutës, e ka tagër kapin e gjyqësorit, e ka tagër kapin e pushtetit lokal 100%, e ka tagër të inkriminoj këtë pushtet lokal duke vendosur 4-5 krye bashkiak me president. Prandaj, që mbetet presidenti? Sigurisht presidenti nuk ka rrugë tjetër, vetë se të pengoj kapjen totale të shtetit. Dhe këtë e bënë përmjet dekreteve. Pastaj, le të interpretoj kush doj këto histori, sepse ne nuk kemi as institucione interpretuese, ne s'kemi as gjykatë kushtetuese.
Pra praticisht po e qove situatën në një stagnacion, në një absurd të til, kuptohet që presidenti nuk ka absolutisht rrugë tjetër, a i përsëri u të reguar për gjeshën, kryoj hapsiren, pra e riktheu dekretin, tha që më duhet mos ta miratoni këtë ligj, pasi është një cënim dhe thyrje e hapur e kushtetutës, dhe këtu nuk bëhet fjalë për përplasje thjesht qeveri president, po këtu bëhet fjalë për përplasje qeveri kushtetutë. Dhe me sa duket, unë për fat ke i shikoj që ka kokat të ndezura, ka delir tek maxhoranca për të mos kuptuar që këtu ne tashmë jemi në tejkalim të vijës kuqe, cila mund të çojë në destabilizim të vendit dhe pastaj përgjegjësia do të jetë e të gjithëve ne. Duhet ta ndalojmë ato me çdo kush. Çfarë do të ndodhë në datë 16? Si duhet ta ndalojmë? Vazhdo kjo, do të jetë një shtim protestash, do të rikthehet opozita protestash. Praktikisht ne këtu kemi të bëjmë me një kapi shtetit. Ne pse dolëm në vitin 1990? Dolëm sepse ishim diktaturë. Po për të njëjtën arsye do dalim tashmë 30 vite më vonë, sepse jemi përsëri në diktaturë. Qofse ne do ulim kurrizim, do nështrohemi, do lejojmë të sundohemi tashmë në kohë moderne për fat të keqe. Mbas një shekulli, se kështu i bie, jemi në shekullin e ri, përsëri nga një regjim totalitar, në fakt po të shikosh Partia Socialiste është përsëri në një farë mënyrë pasuese asaj partie që na sundoi në shtypi për 40 vjet. Atëherë kuptohet nuk kemi mësuar nga demokracia. Ne jemi në një riciklim të një situate të cilën e kemi kaluar 30 vite më parë. Nëse do ta lëm, atëherë sigurisht tregojmë një radhë parë, nuk kemi nerv qytetar, nuk kemi popull aq emancipuar për të treguar që nuk bëhet fjalë për individ. Nuk bëhet fjalë për mëkatet e njëri dhe tjetër. Ato do të gjikoj koha. Aty këtu bëhet fjalë për të rritur demokracinë, për të rritur. Qytetarët thonë gjejmë reagim, jeni këtu nga Shqipëria, gjejmë një vend ku ka demokracinë e konsoliduar. Edhe një pyetje të fundit zoti Panajriti, sepse e marrim të mirëshin që nuk do të ketë një reagim nga maçoranca sigurisht duke lexuar edhe qendrimet e maçorancës deri tani. Por nëse do të ketë një vendim surprizë, edhe do ta marrin konsideratimin e dekretit nga ana e presidentit, çfarë do të ndodhë? Do të shqetësohet klima politike në vend? Sigurisht kjo është rruga e durë. Unë dëshiroj të besoj që ka do ketë element përgjegjshëm maxhorancës, se do thonë ndal, ndal, ku po shkon? Nuk bëhet fjalë për një individ, për Ilir Metën, këtu bëhet fjalë për kompetenca që e njeh kushtetuta presidentit, kompetenca që e njeh kushtetuta presidentit në konfigurimin e gjykatës kushtetuese, sipas një rradhe e cila është saktë dhe qartë parashikuar në kushtetutë. Kjo pse do kemi reflektim, unë mendoj që do të ishte një gëzim i madh për gjithë ne, sepse do krijoheshin për herë të parë vektorët e një kompromisi, i cili në një farë mënyrë do të ishte edhe ventili për të shfryr të krizë në cilin jemi futur prej kaq e kaq tashmë muajsh. Për të mos thënë që kemi vite që jemi pa gjykata. Është shumë mesi që ishit të mëngjes me mua në 7:05, juroj një ditë sa më të mbarë. Ne do të ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe më pas në pjesën e fundit të emisionit do të diskutojmë pikërisht për raportin e ditës së djeshme, për raportin pozitiv për Shqipërinë, si duhet lexuar kjo. A do të jetë ashtu sikur se ka ndodhur edhe 4 herë të tjera që kemi marrë një përgjigje pozitive nga komisioni, por sërish nuk ne kanë çelur negociatat, apo këtë herë është ndryshe për Shqipërinë?